furnizon me ujtë pishëm një pjesë të durësit dhe kavajës për mes stacionit të fushkuqës, por për vetë banorët e kurbinit, sigurimi ujt është këthyrë në sfidë. Prej ditësh u i pishëm në qytetin e Laçit dhe zonat për rreth rrjellësi me pikatore, e kjo vetëm në oraret e përcaktuara. Prurjet e pakta të ujit në stacionin e pompave të qytetit për shkak të thatësirës dhe amortizimi rrjetit ka sjellë këtë situatë. Me rritjen e temperaturave, problemi është bërë më evident, duke u kthyer në mjaft shëtesim për banorët. Marrëzisht jemi të vujt për ujë, se po na vjen ujti me shikazhanrakije, si rrjedh, si ka pas rrjedh dikur, ka zhanë rakijës, ashtu vjen ujti, mjeshtë edhe në darkët. Banore në Sanxhakri edhe në Laç. Një ditë po, një ditë jo ka ujë në Sanxhak. Absolutisht s'ka. Në Laç, nuk e di për Laçin, në Laç kështu është, se Laçi ujti prej anë vje. Edi Rama thotë lani durt, më shati lajmë. Nuk vjen fare, janë hapë të bacerën të katër anë, vaditet me ujnë e pishëm, zjenja është jesh zakonisht e kesje. Pa ujë e i marum, e i vdekun. Kjo situatë pakten ka përbën një mujë. Ta shtje kanë prej kretë, po. Situata me vështirë bëhet për familjet që jetojnë në qadra për shkak të dëmtimit të banesave nga tërmeti. Në munges të ujtë, sigurimi higjenës në këtë periudhë pandemie është një mision i pamundur për ta. Ne kena pas vështirë gjithmonë, paka shumë për punë të ujtit, po të pakte një herë në ditë na vinte herë në ditë i shrekore, që se morim darë herë në 6, herë në 7, dështë ka 4 ditë pik ujtit s'kam. 4 ditë. Që si mund një të mbyllim të rastin e pandemijës, me fëmijë të vogël, në qadër, edhe pa ujë, nuk e di. A del shumë mirë, thotë se bukur fort që është një këshill për ne, që lani durë sa më shpesh, më që të lani durë në kam, janë tash 4 ditë pa latë në banjë, si mund të lani durë tonë. Për të përmirësuar sa të pak furnizimin me ujë të pishëm, Bashkia Kurbin ka nisur një ndërhyrje emergjente për hapjen e një pusi të ri pranë stacionit të pompimit, me qëllim për ta vënë në funksion sa më parë. Gjithashtu po vjen puna për ndërtimin e ujësjellësit të ri për të dhënë zgjidhje përfundimtare këtij problemi 30 vjeçar të banorëve të Kurbinit.